Sia është duke marrë plurat në çdo version. Sia, ashtu merre plurat me Sia. I fshin poshtë dhe i bën me gishta sipër. Ha? Bravo, Sia është shumë punëtore, e ndihmon shumë mamin. Apo jo me Sia? Bravo, Sia. Bravo. Wow. Unë sot isha po gradejt, se vajta regjistrova Sia në shkollë, sepse Sia do e vazhdoj shkollën në po gradejt për momentin. Të shkojt në shkollë? Do ke shoqe të reja atje shokë. Asia? Si ushe? Do shikojnë videot e tua ata të klasës? Do thonu sa punëtore kjo Sia? Apo jo me Sia? Hajde këtu, hajde. Hajde. Mja punove ka ishte mja. Pse? Ua, nga të ka erdhur gjithë kjo energji? Ku je? Hajde ta shikoj këtu. Si ushe? Bravo. Hej, që kemi këtu tek unë është ora 12 dhe jam duke punuar pothuajse çdo ditë punoj deri nga ora 1-2 për t'i arritur të gjitha punimet e mia edhe t'ju vinë në kohë të gjithë klientëve që porositin. Edhe meqense isha pak vetëm kështu, po bëja këto punë, thash t'ju marr edhe juve me vete sot, t'ju tregoj punimet e mia, se si unë i kompozoj, edhe të gjitha me radhë. Gjithashtu, sot më erdhi dhe furnizimi pa fund gjëra të bukura, gjëra me ngjyra, kuti me ngjyra, lule pa fundut, nuk e di domethënë, shumë të bukura. Tani jam duke kompozuar një kuti, po flas me zë të ulët se flehen se limra po. Edhe po e kërkojnë me ngjyra të ëmbla, kështu që po ja u tregoj një herë. Është pak e errët dhe nuk duket mirë, por siç mund ta shikoni, unë nuk kam përfunduar akoma. Do hiqen të gjitha këto fitilat. Dhe shikoni çfarë rrëmuje e vërtet është këtu. Ja, pastaj ku erdhi furnizimi me të gjitha kutitë me ngjyra, këto kutitë janë në oferta. Kutia e vogël kushton 15.000 lekë, kurse kjo e madhja kushton 20.000 lekë. Pastaj mora vazo. Edhe po e tregoj lulet. Kjo është pjesa më e bukur e luleve. Shikoni se sa ngjyra. Ja dhe këtu ku bëj punimet e mia. Tani le të punojmë së bashku. Si fillim, duhet mbushur kjo me lule të thata dhe unë kam zgjedhur gjithmonë që t'i përshtas ngjyrat. Nuk luaj shumë me ngjyrat, se më pëlqejnë ngjyrat e ëmbla, të lehta për syrin. Prandaj dhe kompozimet e mia po pëlqejnë shumë si pas stilit tim. Kjo është një dhuratë që e bën Kunata për Kunatën, mos ja e vëllait për Kunatën, se ka ditëlindjen. Edhe gjithashtu ne do t'i vendosim dhe një thenje që ta surprizojmë dhe ta bëjmë pak më emocionuese dhuratën. Nëse jeni të interesuara, mund të më shkruani në Instagram tek Lady Skedës edhe të porosit një atje. Gjithmonë duhet 3-4 ditë përpara për të porositur diçka, pasi janë full me porosit dhe nuk kam fare mundësi që t'i bëj shumë shpejt e kuptoni, domethënë t'i porosit një sot dhe nesër t'ju vije. Nuk bëhet. Është e pamundur.
Okej, super. Tani, nuk po mendoj që t'i shtoj dhe pak lule të tjera të thata, por në ngjyrë roz, për atë trega. Ja dhe ngjyrat, këtë janë kështu, të marrë të roza. Dhe për vendos këtu. Shumë rrallë për mos u rënduar. Ne dhe të vëna. Ne dhe vëna të ora. Përse është rodhja. E vendosë edhe një tjetër këtu anash edhe në ta. Ndërkohë ora 12 dhe më shkruajmë për porosi. Yes. Jam shumë e mikse me thënë të drejtës. Dhe i bëj me shumë qejf, pasion, dëshirë. Kam gjithashtu dhe shumë nerva. Kjo punë do durim. Te ja tregoj tani. Se si po duket për momentin. Ja, po them, po mendoj të ishte edhe një këtu, sepse dëshiron edhe një. Tani do i presim fitilat. Shpresoj shumë të dëgjohem, por në qëse nuk dëgjohem, më falni. Por do më zjo të hengseli. Edhe s'mundem. Ja, do t'ja veqim të gjithave këtyre për të dukur sa ma e bukur. Kjo kutia është masa e vogël dhe kushton 25.000 lekë. Masa e vogël, masa e madhe kushton 30. Jo, mesatarja kushton 30 dhe e madhe 35.000. Tani do t'i vendosim një fjongo sipas idees time. Për këtë kutinë mendoj të përdor këtë fjongo këtu dhe të bardhën. Gjithashtu, e vetmja mënyrë për të qëndruar kaq shumë gjatë zgjuar është vetëm Golden Eagle. Tani, unë do i marrë këto të dyja. E vendos këtu në planë këto e. Edhe të bëj kompas. Ja, të bëjmë në t'janë. Ne të të vona. Sot qova si janë, e registrova në shkollë në Pogradec, tek gjokë shqiptari. Edhe nuk e di, shpresoj që t'ja kaloj mirë atje. Më fiksua kjo kënga, ka dal tani. Këngere. Yes, këngere, sta po ka dal. Tani dhe ta regoj pak më vonë, se nuk kam shumë nervë. Ja për ja. Kjo në fakt shumë duhet të duket, për jo dhe ju duket sikur se këtë bukur atë në kamë, ja për ja të kërë. Ja pra, tani do i vendosim edhe pak shkëlqim sipër me këtë xixat këtu. Edhe përfundon. E jam aq shumë e lodhur sa nuk e keni idenë, por po mendoj të bëj edhe një kompozim tjetër. Në fakt, është pak e lodhshme për momentin se është ora shumë vonë,
Por, po, do fundojmë ta bëj tani që ta kem nesër shumë më përpara punën, pasi më duhet t'i mbyll porosit sipas datave të caktuara që më kanë dhënë klientët. Edhe po, kam super punë të vazhdueshme. Unë jam duke punuar, por Henseli me Sian po vendosin bebat në gjumë. Hensel, vire bebi në gjumë, nani. Nani, nani. E vrave kokën bebit. Ja vrave kokën. Ja vrave kokën bebit. Në Sia, bebi Sia. Bebi Sia, se vravi kokën. Vire bebi nani. Ora bebi. Vra. Vra bebi. O ta shuria ime. Jam duke punuar që në mëngjes dhe kam këta bebushat këtu që po rrinë me mua gjatë gjithë kohës. Tani më kam fikur dhe dritën edhe s'mund të shoh dot më. Se po vendos Henseli bebi në gjumë. Nani. Hensel! Vire bebi nani. Nani. Hensel, ke erdhur në puna e mamit? E derdhe no Coca-Cola? No. Ha? Hensel? Bravo! Dhe ndihmosh mamin. Shiko si është bërë mamit këtu. Unë tani sa po mbarova punët poshtë të shtëpia edhe tani po do merrem pak me sistemimin këtu që të filloj të punoj përsëri, se unë kur e kam rëmuj këtu nuk mundem të bëj dot asgjë, nuk frymëzohem me sakt që të punoj, kështu që do bëjmë ta. Nisër në Coca-Cola mami, në good. Okay? Good boy. Puthe mamin, ajqik. Hajde puthe mamin. Thuaj këtu, hello. Hola. How are you? Hello. I am Hensel. No. Prit, hajde bëjmë kështu. I am Hensel. No. Tani. Henseli po ndihmon dhe gjyshin për jashtë, po rregullojnë pjesën e aborrit, po presin barin, po e sistemojnë edhe ti bashkë me ata. Ja le ta pi mami. Mami. Do ikim? Ja. Kemi marrë teknikun. Hensel. Tani po bëjmë pilafin, po e presim, por me zi po presim, mama. Se për të ngran jemi kështu, o zot. Me zi presim gjërat deri ti hamë. Deri të na bëjnë që ti hamë. Lejlat. Hajde. Nuk presin e deri të bëhet pilafi, kështu që ham makaronat një herë dozë e parë. Të erdhi gjumi? Do flem nani? A do flem nani? Hensel, do flesh nani? Nani. Stia. Nga Greqia, dhe që tregoj që nga ka marrë. Sia ke ngrën pilafin me kos dhe të ka ngelur tek puza. Kemi marrë këta që... Çfarë ka marrë nena? Jo çfarë ke marrë ti? Dy çokolata ka marrë. Ka patatine. Wow, sa e shishme, ha? Ka marrë biskotë. Ka marrë nga këto çokolatkat.
Kam ato biskota si shmojda. Ditë. Më ka vend këto. Prap tjetër. Prap tjetër. Pa. Sa shumë gjëra të ka sjellë me sia. Me fruta. Me papit. Papi. Më ka vend këto biskotat. Yummy. Më ka vend këto dy arë. Një për ty edhe një për vëllackën. Më ka marrë dy arë hipo, njësoj. Tjetër? Çfarë ke? Ka marrë Çfarë është kjo me? Malta. molto. Kaq. Ja. Kaq. Kaq. Ka. Sa e mirë duket. Këto janë snacksat të erdhur nga Greqia. Dhe më përqejnë. Hajde do e bësh ndonjë challenge të na i tregosh shijet. Okej. Edhe do na i tregosh të vërtetat, si të pëlqejnë apo s'të pëlqejnë. Okej, do hajnë këta. Okej, provoj. Këtë nuk e ke provuar në Greqi ti kur ke qenë. Kështu që e provojmë tani. Okej? Okej. Ja, hape. Tash sa e hapa. Po, wow, sa e mirë duket. Kjo është rozë me i zezë. Sa fshiva o si ha, sa fshiva. Hajde na thuaj, si të duket? Kjo fytyra po. Oh, sa e bukur duket. Po në shije si është? Yrthyje. Me shjelë lështrydhje? Po. Të pëlqen? Aha. Unë do t'i vesh 7. 7 do t'i vesh, nuk të pëlqevi aq shumë. Nuk e shumë nuk e shumë. Po kur të pëlqen shumë e ven notën 10. Nuk e 10. Bravo. Mbaro ata e një. Tani do hajnë këto. Ti këto i ke provuar me përpara, po hajt. Provoj tani se po të hajt. Ke disa kopa ngrën. Ëmbëlsira. Më doli. Hajt. Më pëlqen më shumë, po do t'i vetë 8. Okej. Provo një gjë tjetër që ti nuk e ke ngrënë. Ja, provo këtë. Malta këtu. Çoj dale. Oho. Yes, si ato që bëhen në furrë. Nie. Të pëlqen apo jo? Ja. Okej. Kjo është vetë një. Okej. Futa aty. Patatinat janë fiksimi i sijas, po të shikojmë këtë. Çfarë në? Nuk jam gjipse. Jo. Të pëlqen? 18. Nuk ka 18 si ja. Nga një që dërë në dhita. Ka do, zhjedesh. Na erdhi! Në vidja. Uragani i shpisë. Hesel. Maleta. Na. Ta mori. Ja çardoj. Jepja të hapurën, jepja të hapurën. Haje. Provoj. Ma po kjo si apo një kip këta papi. Tia si ka dalë dhembi, shikoni. E më sia he. Ajde me rri, ajde. Hajde, provojni të dy. Përje. Pijes, ja. Përje. Jepi vëllaçkës. Kjo është jami të si ato të nave. Po mua më pëlqej shumë. Këto amito që pi unë, po do t'i venet. Bravo. Okej. Mbaruam. Edhe mbaron, do vini pasaj në tjetër video. Paçi! Do flem edhe natën e mirë. Paçi! Shiko. Ki djali dada. Dhe ki në nëna. Bye, Enstel.
Të bëjmë me Kim. Të bëjmë djalin me Kim. Hast. Na, hajde Sia. Sia së mejti shumë, po bëje. Aj ta fshi mirë. Bra, bëj kështu. Bëj kështu. Ku do iki djali? Hajde. Ikim dada? Ku do ikim dada? Ha? Ku do ikim? Në krah? Okej. Kush është djali mi I bukur në botë? Kush është? Henseli. Hensel? Okej, good. No. Bravo! Bravo! Bye, tani se do iki djali. Puze. Bye! Aj, da ler mami ki moj do iki dada. Pa që si ushe. Dada. Ciao. Hadi.